Jemi përsëri në Shëngjin për të prezentuar një super banesë e të cilin jemi duke ofruar kështu si që do të shihni në vazhdim. Kjo banesë nuk është vetëm për pushim, por këtu edhe mund të jetosh gjatë tërë vitit. Banesa i ka 96 metra katror, ndodhet në katin e dytë të një objekti fantastik. Kjo është njëra dhomë e gjumit e cila të ofron një komoditet të mjaftueshëm. Tu jemi duke e bërë gati dhomën e çiftit. Këtë super apartamentin ne jemi duke ofruar me çmim prej 1600 euro për metër katror në këtë gjendje si që patë. Është vetëm 100 metra larg nga deti. E juve ju mbetet të telefononi tani në numra tonë 044 15 16 17 dhe të bëhesh me këtë super apartament për veti dhe familjen tuaj. Mos e shtyj mundësin. Që t'ja rrethin.